Në zonën e Dumres, përveç kandidatëve nga forcat politike PS dhe PD, kandidon edhe LSI. Kandidati i saj është avokati Dylber Dervishi. Ai renditet në vendin e 9 në listën e kandidatëve nga LSI. Dervishi thosë se sfida e tij në këtë fushat elektorale vjen me synime të qarta për zonën e Dumres. Problemet e mëdha dhe sfidat e mëdha të banorëve të Dumres janë shumë probleme. Problemi i madh që janë është sepse në vitin 2015-2016 janë 1500 fermer të cilët nga prodhimi dhe gjitja e prodhimi kusor të duhani nuk kanë paguar nga firma Mika Koqa. Kjo është një gangren dhe një problem shumë i madh. Në çdo takim që kam shkuar në për fshatrat e bashkisë së Belçit, problemi është vetëm tek pagesat e duhanit, të cilë është problemi që e blokon vetë qeveria e Tiranës. Në shtëpitë tyre kanë dhe prodhimin e vajit ulëri të pashtitur. Është një kapacitet i madh të cilët e kanë dhe kanë pashtitur. Ka një treg të cilin nuk kanë ta shesin. Në tjetër është dhe subvencionimi direkt i fermerëve. Është të heqë aksidit problemi madh të cilët nuk i mulën kostat e shpenzimeve të cilat ato prodhojnë. Në takimet që ka zhvilluar kandidati LSI-s thotë se ka gjetur mbështetje prej banorëve të kësaj zone.